besoj se është një deklarat pa takt e një njeriu që shfas një loj oportunizmi. Valant, ajo pjesa që tha e kom respektu, unë mendoj se ti duesh me vazhdu me respektu në kuptimin se në formën se si Bushi ka tentu, kom përshtypje në, nëse të paktën du ta gjykoj në këtë prizëm, Bushi flet vetëm për aspektin sportiv të impaktit që mundet me pas një organizim i kampionatit evropian, gjë që edhe unë pajtona me ty se është gabim për shkak se gjërat nuk janë kaq thjeshta dhe sidomos momentet sikur këto janë shumë të rëndësishme që i kombit ketë një loj sensibiliteti kolektiv pa diskutushëm për shkak se ajo që thatë ju është shumë e vërtetë, ndoshta nuk dhe duhej me folë në atë formë sa me relativizu këtë loj ndjeshmërie që publiku ka për këtë qeshtje, por gjykoj të pjesa e asaj se Bushi fletë si një trener, sigurisht është gabim. Mirë, po ne nuk duhet i bim qafë se Bushi nuk ka qenë noj herë noj ministeri ashtëm ose një njeri që mundet me pasi me thonë noj par arritje akademike sa me kuptu ma në thelbë se kjo nuk është vesh një loj futbolli. Mirë, po kjo gjë në është përfot ja, të shkatë që kemi gabim. Këtu nuk pajtohë me ty Taulant sepse në gjarja e 2015-ës në Serbi, në stadium e ka dëshmu krejt kundërtën, edhe e aty e ka pa që nuk është vetëm një ngjarje sportive kur ka ra droni edhe reagimin e serbëve. Aty ka mujt me marrë mësim ose me pa nëse veç deri atëherë nuk e ka ditë se kush është Serbia dhe kënde e kemi fqin na e që ndërlidhet edhe me ta detyrimisht. Pa tjetër, kjo është një ngjarje si më thonë që e afekton krejt kombin tonë dhe duhet me qenë shumë me pas një ndjeshmëri edhe me pas një empati kolektive që të paktën kjo gjë mos më ndodh. Mirë po, nëse kjo tashmë veç po ndodh edhe nëse kjo është si më thon me bekimin e Brukselit ose me idetë asaj që quhet më shumë se sportive politike, na nxjerr një problem tjetër thelbësor që është pse na nuk ishim gatshëm me organizu bashkë me Shqipërinë, pse kena ngjecë kaq shumë në marrëdhëniet mes si me thonë, zhvillimit vedijes ton kombëtare, që të lloj situatash na binte kjo pjesa sa na prekemi shumë edhe prej deklaratës që është realisht nuk është me takt ajo që Bushi ka thonë. Sigurisht ai doshti me thonë se sikur për ta është njëjtë sikur me Slovenin, sikur me këdo tjetër, për faktin se Shqipëria kualifikohet. Mirë po, unë zbesoj se neve duhet lejojmë që ka shlet kemi këtë lloj komoditetin e komunikim publik, sidomos kur man një post rëndësishëm udhëhet si treneri i kombëtarës shqiptare. Ne zakonisht mundohemi me nda ose me largu politikën prej sportit. Vazhdimisht kemi tentu. Mirë, po është e pamundshme, e kemi pa dhe si pas ngjarjeve. Ashtu me e këshyr, me nda atër për organizojmë na me Serbin, pra. Para atyre. Edhe kemi kufinin më ofër, me e këshyr në atë aspekt. Nëse shef në trajtimin që Duka i ka bërë qeshtjes, ta zonë kur ka thonë, okej, okay, e di se është, ka tentu me bon një loj gjuhet diplomatike, mirë po masnej ka thonë një të vërtet. Unë tha tentova se projekti që ta kemi të qartë, projekti për organizimin nuk lindë befas, nuk ka lindë asë në 2023-ën, është një projekcion i vitit që fillon që në 2021-ën. Dhe më thonë, krejtë të diskutime, tashmë diskutimi i fundi që Duka ka nxjerrë pa, në një formë diplomatike është sikur Kosova të ishte e gatshme, domethënë me terrenet sportive dhe me gjithçka tjetër, atëherë na do të organizonim. Kështu që ai në një formë i ka ikë asaj përgjithësisht reale, e që na nxjerr neve ajo pika ku fatkeqësisht kemi bën shumë pak që na me pas stadiume cilësore minimalisht 4 dhe atëherë do të ishim, si më thon, të gatshëm për të organizuar një eveniment që duhet me pranu për impaktin sportiv të gjeneratat e reja e ka gojat madh, mirë po jo që të sakrifikohet një diçka që shkakton atë, si me thonë, mlefin e madh kombëtar. Kompromis i dhimbshëm duket mua, ndërsa sa i përket asaj deklaratës së Bushit, besoj se është një deklarat pa takt e një njeriu që shfas një loj oportunizmi, si me thonë, sikur kush e di se qa është të marrë pjesë njëherë Shqipëria, ndoshta do të ishte ma për punën e Bushit vetë, do të ishte edhe ma e vlerësume sikur Bushi të arrinte të bënte një punë që do ta kualifikonte nga fusha Shqipërinë, në gjithë ato herë sa ka pas raste, edhe jo të merrte një çek të bardhë me kualifikim vetëm për shkak të organizimit.